Të dashur teleshikues, mirëmbrëma. Si gjithnjë, në misje të rrugës sonë të përjavshme tashmë me emisionin Arti, ne ju prezantojmë me ngjarjet kulturore artistike më të suksesshme dhe më kryesore të javës që kaloi. Për më tepër, ju ftoj të ndiqni materialin. Në Galerinë Kombëtare të Arteve javës që shkoi u çel ekspozita e grupimit të piktorëve nëntori. Ky grupim i formuar 5 viteve 90 përbëhet nga piktorë të brezave të ndryshëm që i bashkon zhanri dhe vazhdimësia e traditës së pikturës në Shqipëri. Krijimet e paraqitura janë të karakterizuara nga teknika dhe stile të ndryshme. Ndërto peisazhe që pasqyrojnë koloritin natyror në gjithë bukurinë e tij, portrete që adhurojnë sensualitetin femëror, por edhe piktura moderniste që ndjekin ritmin e stilit pop art. Në të marrin pjesë 29 artistë dhe ekspozohen rreth 50 punime në pikturë, ndërta përmendim emra si Agim Zajmi, Buron Kaceli, Gazmend Leka, Hasan Albani, Xenofon Dilo, Kutim Buza, Letja Kostandini, Merita Selimi, Pash Përvathi, Salishiaku, Zef Shoshi dhe Filso Kilica e shumë të tjerë. Ekspozita do qëndrojë hapur deri më datë 16 dhjetor. Aktivitetet për festat kombëtare, sidomos për pavarësinë, kanë sjell atmosferë festive në kryeqytetin shqiptar. Nga panajiri Blej Shqip dhe koncerti kameratës së Tiranës, gjithçka ka kulmuar me koncertin e madh në sheshin Nën Tereza, ku pas përshëndetjeve të rastit nga politikanët, atmosferën e kanë ndezur këngëtarët më të mirë shqiptar, të cilët interpretuan për të gjithë ata që ishin veshur me flamurin kombëtar, hitet e tyre më të famshme, që nga Tuna, Mentor Aziri i Kthjellut, Elvana Gjata, Flori e shumë të tjerë. Koncerti ka kulmuar me ndesjen e fishekzjarreve në fund të tij, duke shtuar më shumë atmosferën festive në Tiranë. Ndodhem këtu me të ftuarin ton, regjizorin Pluton Vasi, regjizori i filmit Maja, dhe jemi këtu për diskutuar pra pikërisht për këtë film. Mirëmbrëma zoti Pluton. Mirëmbrëma dhe mirëse vjet. Mirëse erdhe në studio. Në fakt, filmi juaj i parë Maja, filmi i parë metrazh gjatë, ngjalli goxha vëmendje të veçantë tek publiku. Çfarë mendon se i shkaktoi këtë vëmendje dhe këto debate? Për këto zakonisht duhen bërë kështu teste ose gjëra pse ngjalli. Megjithatë, mendimi im është që tema e ditës është ajo që do të thoshë un element i parë që të vete në mendje për të kthyer këtë përgjigje që fakti që ishte temë dite ka krijuar një tërheqje të publikut. Para se të futemi më hollësisht diskutimit së bashku rreth filmit tuaj, do doja të ndiqem një profil të shkurtër të ecurisë së punës tuaj. Pluton Vasi lindi më 10 qershor 1963 në Durrës. U diplomua për aktrim në Akademinë e Arteve në Tiranë në vitin 86, ndërsa më pas ndoqi një kurs specializimi për regji. Që prej vitit 1987 ai është regjisor dhe skenarist në televizionin shtetëror, ndërkohë që prej 2006-s është drejtori i kanalit satelitor në televizionin publik shqiptar. Ndërsa zotron një filmografi të gjatë në filmat dokumentarë si Butrinti, Mesidhëve e të tjerë, filmi i tij parë artistik është Shqetësimet e një obezi, realizuar në vitin 2008. Ndërsa viti 2010 do të sillte për të filmin Maja, së bashku me vlerësimet që e ndoqën filmin në kompeticione ndërkombëtare. Që prej maj të vitit 2011 e këtej, filmi Maja numëron nominime dhe vlerësime në së paku 8 festivale, përmendin konkurimin zyrtar në Raydance Festival në Londër, apo shpallin si fitues i çmimit të regjisë më të mirë në festivalin botëror të regjisorëve të kinemas në Kent në Britaninë e Madhe. Qëllimi juaj në këtë film ka qenë sjellja e marrëdhënieve njerëzore, bashkëveprimi i tyre jo vetëm shpirtëror, por dha i fizik, sidomos i vendosur në kushtet e Shqipërisë. Sigurisht ka qenë një nga qëllimet të sjell marrëdhëniet njerëzore dhe në qendër të filmit në thelb janë marrëdhëniet njerëzore. Po marrëdhënie njerëzore është një fjalë goje sepse brenda marrëdhënieve njerëzore janë me qindra dhe mijëra, domthonë kanale, do të thosh janë kuptimin në thojza. Kështu që brenda me fjalë një marrëdhënie njerëzore nuk është një fjalë goje. Brenda marrëdhënie njerëzore ka lloj-lloj marrëdhënie, lloj-lloj
përballi shlloj, kështu që detaj pas detaj thelbi tek marrëdhënia njerëzore përfundon, do të thonë është marrëdhënia njerëzore doja të cilë, por më detajuar këto marrëdhënie. Më detajuar pastaj duhet marr hap pas hapi të diskutojmë që për te marrëdhënie njerëzore ka dhe marrëdhënie shtet me njerëzit, që sigurisht ajo përbën marrëdhënie njerëzore, por është diçka më distancuar, më ftohtë si marrëdhënie. Ka mentalitetet që bartin këto marrëdhënie njerëzore janë si në është strumbullari, do thoshja unë atyre ose leva ajo që lëviz, që vën lëvizje këto marrëdhënie njerëzore. Po mendon se këto lloj marrëdhënies, të gjitha këto që përmendët ju, janë më të vështira këtu për shkak këtë mentalitetit. Vazhdojmë mendet mbetemi prej këtij mentaliteti. Un do të thoshja që edhe në këtë moment që ne po bëjmë bisedën bashkë, të komplekseve të paragjykimeve. Po bëjmë bisedën bashkë, jam i sigurt që një ta ngjarje, jo fiks. Në fjalë tamam me një ta ngjarje, po është duke ndodhur diku në një në Shqipëri po kam përshtypjen që e njëta ngjarje po ndodhet edhe diku në një vend tjetër të botës. Megjithëse marrëdhënia njerëzore, ajo ngjarje, ato mentalitete, ato mentalitete ndoshta këtu janë çik më të amplifikuara, janë çik më të mbarsura për arsye të tjera, po historia e marrëdhënieve njerëzore është njësoj, është unike në të gjithë botën. Prandaj edhe do të thoshja unë është një, kthehem prapë një, më fal që i kthehem përsëri pyetjes së parë që përgjigjet që kjo është dhe një mund të jetë kjo një nga arsyet që filmi ka pasur një shikueshmëri edhe një lloj atraksioni në fjalë përgjithsisht në publik edhe njërën tjetër. Ngjarjet janë vendosur në një vend të vogël afër Tiranës, në Mosgaboj. Mendon se ka qenë dhe kjo një vatër me qëllimin tuaj? Normalisht e keni vendosur ngjarjet aty jo, për të forcuar këtë lloj mentaliteti, një vend i vogël ku mbizotëron monotonia, papunësia, apo kjo është e përgjithshme, përfshi këtu edhe metropolin e Shqipërisë. Qartë, fakti që është vendosur në një qytet diku afër Tiranës, kjo është për arsye financiare të xhirimit të filmit dhe nuk ka faktikisht para se të unë në kokën time kisha një vend tjetër për xhiruar, nuk kisha petrelën dhe do të thoshë unë për mua do të nuk ka një domethënie vendosja në atë kuptim afër Tiranës, me kuptimin absolut. Jo vetëm afër Tiranës, së flasim për një vend të vogël. E pra, për një vend të vogël, një vend, shiko, ai marrëdhënie njerëzore nuk ka rëndësi. Unë i vura me fjalë parasysh X, sepse ato mund të ishte edhe në një lagje të kryeqytetit, në një rrugës kryeqytetit, mund të ishte edhe te bloku, mund të ishte edhe në dy pallate ballë për ballë. Për shembull, un kam pasur një ide që ta bëja diku në dy pallate të reja ballë për ballë, mund ndodhte në një lagje të re të Tiranës, mund ndodhte kjo, nuk ka asgjë. Marrëdhënia njerëzore nuk ndryshon. Geografia nuk e ndryshon marrëdhënien njerëzore. Mund ndikoj që të jenë çik më të përshpejtuar ose çik më të ngadalësuar, por nuk ndikon në marrëdhënien njerëzore. Marrëdhënien njerëzore janë njësoj, pavarësisht nga geografia, pavarësisht nga një vend i vogël, pavarësisht nga një vend i madh. Mirë, megjithatë Kaleja e Petrelës kanë përshtypje kanë dhënë një Petrela, një bukurie. Po, për shumë arsye pastaj Petrela ka pasur edhe ka vlerat e veta si dhe aq më tepër un përfitoj nga rasti falenderoj komunitetin e Petrelës që tregoi një mikpritje të jashtëzakonshme dhe ishte një suport gjithë i mirë në materializimin e filmit, në xhirimin e filmit. Në kastin tuaj ka shumë emra aktorësh, të njohur dhe të panjohur. Do doja të dija me cilin prej tyre ke patur më shumë kënaqësi të punosh dhe që nuk do hezitoje ti ofrojën tjetër rola, po ta përfshinit në projektin tuaj të ardhshëm. Mbase është një pyetje e vështirë të përzihesh. Jo, nuk është e vështirë fare. Problemi është që aktorët të njohur dhe të panjohur, me fjalë unë me këtë nuk do isha shumë dakord se aktorët njohur do thënë që kanë bërë shumë role. Atëherë le të themi aktor me eksperiencë dhe me më aktor, pak eksperiencë. Aktor me eksperiencë dhe aktor me pak eksperiencë. Po, është vërtet që aty ka dhe aktor me pak eksperiencë dhe aktor me shumë eksperiencë. Por un pa me them me pasërtin më të madhe që me këdo nga ata un jam gatshëm të punoj prapë. Me fjalë historia e marrëdhënieve në shesh xhirimit edhe përpara shesh xhirimit është histori komunikimi, pra u vendosën kodet dhe vendosja e kodeve do të thoshë unë jo vetëm profesionin tonë, e kam thënë herë tjetër, jo vetëm profesionin tonë, por çdo profesion po vendosen kodet dhe vendoset komunikimi, pastaj gjithçka shkon në bar. Kështu që edhe në një projekt tjetër, nëse do përshtatet me karakteret që do ketë situata në skenarin e ri, në projektin e ri, nuk përjashtoj asnjë nga ata aktor. Sigurisht edhe jam edhe për aktorët e varet si do jetë, nuk mund të them. Unë them këtë që ka aktor dhe nuk janë, me fjalë, ka aktor, nuk ka aktor të mirë dhe aktor të keq. Ka aktor dhe nuk ka aktor. Nuk mund të them unë që ky aktor është i mirë ose ky aktor është i keq. Pastaj është dhe përgjegjësia e regjisorit ajo që nëse një aktor, por ama nëse s'është aktor, s'është aktor. Ka plot që janë rastisht në fushën e aktrimit, ka plot që janë rastisht në fushën e regjizurës, jo vetëm fushat tona, por edhe në profesionet tjera. Por ama nuk mund të thuash aktor i mirë se aktor i keq. Unë jam
ose aktori komedis dhe aktori dramës. Nuk, unë personalisht, ose të paktën nga laboratorit teorike që kemi mësuar në shkollë dhe praktike, nuk mund të cilësosh aktorin të mirë apo të keq, aktorin në fjalë i komedis, i priru i komedis. Kjo është një skem, ose do thosha një shablon që kam përshtypjen që kam mbaruar, nuk funksionon më. Ju keni punuar për një kohë mjaft gjatë me dokumentar. Ndërkohë që me dokumentar kam përshtypje punohet me figurant. Le të themi persona amator dhe jo profesionist. Vështirësia më e madhe është të punosh në një film artistik me aktor profesionist apo me këtë zhanër tjetër. Unë ta tha, e preka pak, megjithatë më pëlqen pyetja. Kam pasur raste në dokumentarët që kam qenë i detyruar për shumë arsye të bëj rikonstruksionin që i thonë që të risjell një skenë po me personazhet që kanë qenë protagonistë në dokumentar. Dhe kam punuar me vetë njeriu që kishte që mbarte hallin, kurdo nuk është shkolla që me njëri që mbart hallin ta kthesh fjala vjen përsëri te vendi ku ai ka ngjarjen që i dhëmb, ngjarjen që për shembull tek një dokumentar që me ishte përndjekurit në vendet e internimit, nëna i kish vdekur një djalë i ri dhe ai u detyrova ta çoja nën tek varri, ai kish shkuar më atë. Edhe kishte shumë të dhimbshme edhe kishte. Dhe duke punuar me duke u marr me nënën duke bindur pak nga pak kjo që ditën e parë i tha nuk shkoj se s'kam shkuar. Me fjalë është një eksperiencë kjo duke punuar me njerëzit real, autentik, jo figurant kuptimin me fjalë që s'kan lidhje me ngjarjen. Ata kanë pasur lidhje direkt me ngjarjen, personazhet, protagonistët e dokumentarëve kanë pas lidhje me ngjarjen dhe më kanë ndihmuar si që komunikimi me ta, duke u referuar gjithmonë ngjarjes, më kanë ndihmuar që të kem një komunikim ose të vendos një të mundohem të vendos një kod edhe me persona edhe me aktorët për të arritur për të shkuar sjell përsëri ngjarjen nëpërmjet aktorëve. Nuk e di u shpreva kjo. Ndërkohë suksesi i filmit Maja. Ju ka ngacmuar apo shtyrë të ndërmerrni një tjetër projekt për të bërë një tjetër film artistik? Sigurisht, po, sigurisht suksesi të miklo jo mua, po çdo kënd, një sukses... Kjo është edhe një ngacmim për planet tuaja, të arshme projektet. Po, por profesioni jonë është i tillë që edhe po ke sukses edhe po nuk ke sukses, kryne me këtë, ky është profesioni jonë. Por historia e sukseseve, historia e me fjalë çmimeve është me fjalë tjetër gjë, do të thosh janë. Historia e projekteve pastaj është tjetër gjë, jo këtu, po kanë përshtypjen në gjithë territorin artistik të botës, me lagjen e botës, me fjalë lagjen artistike. Problemi i projekteve është s'ka lidhje me ngacmimin, do të thosh janë. I çmimeve, nuk ka lidhje. Unë dy projektet që kam, me fjalë kam para sepse të ndodhin këto çmime, me fjalë suksesi i Majës. Megjithatë është një stimul, do të thoshë, i mirë, goxha e mirë. Të krijoni siguri. Nuk e di s'them, nuk e kam menduar kështu. Siç më bëre pyetjen që do ndihmoj ajo në por një skenar i mirë, do ishte një shtys. Absolutisht po. Një skenar i mirë është do të thoshë unë është një shkallë shumë e mirë drejt suksesit, drejt suksesit do të thoshë jo të çmimeve, drejt materializimit të mirë të punës të filmit. Fjala vjen. Një skenar, një ngjarje e mirë është gjithmonë një ngjarje e mirë dhe të ndihmon njerëz zakonisht shumë. Janë dhe shumë aksesorë të tjerë, shumë janë sigurisht buxheti, sigurisht janë aktorët, është drejtori i fotografisë, është zëri, është piktori. Filmi është art kolektiv dhe detyrimi, nuk është si një poet apo si një piktor që piktori merr një telajë, shkon atje dhe kapësh thot ai ose poeti për shembull ulet dhe shkruan një regjizori, filmi është dhe po nuk vend unë do të thosha këtë që regjizori nëse shkon në sheshin e xhirimit ose edhe para përgatitorja një tjetër, nëse shkon në sheshin e xhirimit dhe thotë që unë jam dhe i di të gjitha dhe gjithë secili me fjalë në mënyrë mekanike, domethënë është ky është ai që i di të gjitha, domethënë aq më tepër këtu në Shqipëri ka filluar që regjizorët edhe producentët edhe vjen në sheshin e xhirimit shumë me ndjesinë e njeriu që i ka të gjitha dorët. Këto do të thosha unë janë me fjalë janë çik vetruara të kaluara, do të komunikimi është edhe me grupin e xhirimit, me fjalë po nuk komunikove mirë me grupin e xhirimit, nuk e përcjell dot atë çka dot, nuk e realizon dot atë çka dot të sjellësh në një imazhin tënd, një është histori me fjalë unë insistoj te kjo që komunikimi është baza e materializimit të idesë, të asaj çka ken kok. Nuk ka unë i pari ti i dytë, është art kolektiv, po nuk e bind atë tjetrin, ai nuk po nuk e komunikove me piktorin apo me drejtorin e fotografisë. Zëre se do të kalon sikur kalon një shëgjërim aty që dikush tjetër xhiron edhe me fjalë është një mungesë komunikimi, është një mungesë marrëdhënie. Do e nxjerrë se s'bën atë koston e vet nëse nuk krijon komunikim.
Pluton, ti si regjisor, çfarë historie nga realiteti i tanishëm shqiptar do doje të tregoje cilje në filmin tënd artistik të radhës? Un kam dy projekte. Nëse duhet konkretisht flas, nëse çfarë do të ngacmonte mua kështu në Un të ngacmova edhe pak më parë në fakt për projektet, por ngeli aty, kështu që Un kam një skenar, po sërish me Lulit Alishanakun, është për Musin e Kokalarin. Musin e Kokalarin është një ndër intelektualet. Është në tre kohë, me fjalë në edhe para luftës, edhe gjatë luftës dhe gjatë periudhës para 90-s. Është një skenar, do të thosh, janë shumë i mirë. Kurse për materializimin, realizimi i saj është çik me koston njën tjetrën. Jemi në pritje të një firmose dhe një kontrate shumë të rëndësishme. Për këtë për majën pikërisht edhe për Musinën, realizimin e Musinës, por perëndia përpara inshallah na ec. Ajo nuk është tendite, por ama materializimi i saj vjen është i trajtuar, është i hedhur jo si një ngjarje kohës shkuar, por një sensibilitet i intelektualit në përgjithësi, jo me këto klapat e kohës, do të thoshja. Ndërkohë kthehemi te filmi Maja, përsa i përket buxhetit, meqense edhe e përmendëm. Ka patur një buxhet mjaft të vogël, në mos gaboj? Maja ka pas një buxhet vogël dhe realisht ndër buxhetet më të vogla në do të thoshja unë në krahasim me filma dhe regjisorët e tjerë. Parë ka një problem, duke i parë gjërat se mund t'ingulloj kështu si abuzim kjo si histori që hajde që të qajemi. Nuk mund ka një handicap, një problem që nëse i marrim shablon këtë skenarin, këtë edhe themi për shkak është ky skenar dhe ky skenari tjetër, një skenar për shembull është me 3 personazhe edhe një skenar tjetër është me 15 personazhe. Edhe këto vlerësohen njësoj. Ky është një handicap i parë që do të thoshja unë. Për të mos u hyrë edhe gjërave tjera, të mos bëjmë analizë financiare. Në këtë kontekst, filmi me fjalë Maja ka marrë me fjalë 60, kjo është një dokument që nuk ka nevojë, është 60% me fjalë asaj çka duhet që të realizojë. Megjithatë, filmi u bë me miqësi, u bë me sforcë, u bë me një organizim të jashtëzakonshëm. Sigurisht, filmi ka bishta mbrapa në kuptimin e... Mendon se realizohet pra, një film i mirë me një buxhet minimal? Unë do të thoshte që filmi nuk është Maja, nuk duhet dalte ajo që është shumë jamun ai që i bëjë. Buxheti, filmi me buxhet më të shkurtër, më të vogël është një film para këti, që ka më shqetësimi dhe një obezi. Ai është me një buxhet ekstra që sharak, qofse ky është në 250 milion, me fjalë 250 mijë euro, ai është me 9000 euro. Është një film i do të thoshja unë që ka marrë dhe është prezantuar në festivale që sot për sot nuk është prezantuar, po bëjmë se ata kalamajt e vegjël tani, ka marrë është vlerësuar me çmime shumë do të thoshja unë se sa vetë Maja. Megjithatë, fatet e punëve dhe të filmave nuk është thënë që duhet të jenë gjithë në tribun, domethënë. Ai është me buxhet, është bërë edhe me 9 milion, domethënë. Do të them që nuk mund të marrim përsipër dhe të themi për shembull që kjo është duhet bërë analiza mirëfillë e veprës, duhet marrë skenari dhe duhet pranuar kështu historia e buxheteve. Po jo, mua më pëlqen kjo Maja mes mentaliteteve sepse këtu më përfitoj nga rasti të them që Maja veç mentaliteteve që është në brenda filmit, në mentalitetin që kanë komunitetet shqiptar, edhe vetë filmi Maja ka mentalitete sepse sot e kësaj diskutohet për shembull që nuk ka bashkëprodhim, nuk ka mirë po nuk ka edhe kanë bërë taksative, unë nuk po them bashkëprodhimi me një kompani tuaj 2-3 shumë është një patent shumë e mirë për të ecur. Mirë po, ja që tregoj që filmi Maja pa një bashkëprodhim është tërësisht film shqiptar, ka hyrë në kompeticione edhe pret ta thash të firmosim një kontratë shumë të rëndësishme pa një bashkëprodhim. Pra nuk jam kundra prerjeve me thik të gjërave, me fjalë që nëse s'ke një bashkëprodhim nuk do financohesh. Sa gjëra burokratike do të thoshte që është një mentalitet për mendimin tim sot në historinë e qendrës kinemas pa dashur të ose mentalitet tjetër Maja me mentaliteteve, po është një grup i rinj, dëgjova unë para 6 muajsh konkuruan dhe nuk ka provuar asnjëri, se pra është një mentalitet tjetër. Do të thonë që të rinjt merri, stimuloi, provoi, sepse ato janë vërtet, në fjalë, po nuk kërkuam të rinjt si mund të pretendojmë që në fjalë vetëm të një brez që vetëm ka bërë tash nuk duhet të bëjnë më të tjerët para syve. Në fjalë, Maja mes mentaliteteve më pëlqeu kur e lexova. Ju falenderoj shumë që ndatë të diskutim të këndshëm me ne në studio.
Një aron kafeje fort të shpon hundës apo hynë në një nga hollet e hoteleve luksoze në Tiranë. Është një artist që e ka zaptuar atë. Në fakt, kush mund t'ishte tjetër përveç se Sajmir Stratit në punë sipër për të gdhëndur një rekord të ri Guinness, të gjashtin. Ndërkohë bëhet fjalë për mozaikun më të madh në botë, realizuar ndonjëherë me kafe. Është një dimension prej 25 metër katror, brenda një kohe 30 ditë dhe do të përfaqësoj të gjithë kontinentet, ashtu e kam ideuar. Jo pa qëllim është zgjedhur kafeja një nga pjetë më të njohura dhe popullore në botë. I bardh apo me ngjyrë afrikan, aziatik apo europian, të gjithë ne e përkulemi para një filxhane kafeje dhe e fillojmë me rrëfejmë. Vetvetiu lind pyetja, pa kaluar në simbolikën, lind pyetja pse kësaj herë kafe, do përdorosh kokrën e kafes si elementin e parë për të plotësuar një mozaik të tërë që në fakt përfshin gjithë botën, 5 kontinente. Po ideja është shumë e thjeshtë sepse nëse me miq do të ndodhesh në një kafe, është ndihesh shumë herë më i lumtur, domethënë jem më afër njerëzve, jemi më i komunikueshëm. Kështu kam dashur ta ideoj që kjo punë të ketë atë mesazhin e paqes, dashurisë, mirëkuptimit midis njerëzve. 150 kg kafe të mundësuara nga Lori Kafe dhe 30 ditë pune të pareshtur po formojnë pak nga pak në 25 metra katror një vepër arti që simbolizon miqësinë dhe 5 kontinentet. Cila është vështirësia që gjen në instalimin e kokrës së kafes në këtë mozaik? Po, zakonisht përsëri mozaikët e tjerë që ishin disa ishin pullona, disa tapashish vere, të tjera të gosht, kunjat e dhëmbëve. Po të gjithë mozaikët që un kam kryer për rekordet Guinness kanë pas një të përbashkët që janë punuar në mënyrë vertikale. Edhe ky ashtu po punohet. Zakonisht në studio un punoj mbi në plan. Dhe kjo mund të them që është disi e vështirë, sepse duke pas parasysh më pas edhe dimensionin e madh, nuk arrin ta kontrollosh aq afër sa punohet, do të duhet her pas here që të shkëputem, të shikoj raportet dhe por të jep një kënaqësi të jashtëzakonshme. Unë kam eksperimentuar në studion time me dimensione më të vogla, me kafen, për para se të filloja, dhe por ky dimension më, edhe subjekti gjithashtu më vinë përmbarë, le të themi. Mirë, unë nuk do të largohem akoma nga elementi i kafes, sepse duhet jetë edhe më e këndshme puna kur ndjen aromën e kafes, sepse këtu nuk ka thjesht kafe të papjekur, ka kafe të pjekur, edhe të gjysmë të pjekur për të krijuar pikërisht ato ngjyrat e ndryshme dhe shumë të këndshme që merr kafeja. Po, kjo është e vërtetë, sepse ky mozaik nuk ka vetëm imazh figurativ, po ka edhe shije. Dhe unë ndjej kur punoj, është një aromë e këndshme. Aq më tepër që kompania Lori Kafe më ka mundësuar kafen më të mirë në botë, le të themi, është pjekur aq sa duhet dhe është mishel nga kafet e gjithë botës. Një nga më të njohurit botërisë si artist mozaikës, shqiptari Sajmir Strati, ka krijuar ndoshta disa prej mozaikëve më origjinal dhe mbreslënës në histori. Nga Free Encyclopedia, ai konsiderohet si një nga katër artistët më të njohur në botë sa i përket mozaikut modern. Për krijimet e tij ai rendit 5 rekorde Guinness. Nga goshtat te panelat e pikturës, Strati përdor thuajse çdo lloj materiali për të krijuar kurë vepra mozaikësh fantastik. Pasioni me mozaikët ka lindur pikërisht në dimensionet vogla për të përkthyer më pas në dimensionet të mëdha që në një farë mënyrë automatikisht hyn në librin Guinness. Pasioni juaj nuk ka lidhje thjesht me mozaikun në Guinness, ka lidhje me mozaikun në vetvete, me veprën e artit apo jo, sepse un kam parë në studion tuaj vepra të tjera me dimensione shumë të vogla, po shumë të bukura. Po e vërtetë është kjo. Unë me pak humor do të thoja që në kohën kur më duhet të bëj pushime, bëj një rekord botëror. Pjesa tjetër e vitit është e gjitha krijimtari, veprat e mia janë të ekspozuara për koincidencë në të 5 kontinentet. Ndihem mirë dhe i vlerësuar për faktin sepse jam jo vetëm antar i shoqatës britanike për mozaikun modern, po tashmë edhe si një nga mozaicistët më të mirë në botë. Në 2006-ën, Sajmir Strati do të shokonte botën e artit me mozaikun e tij gjigant i përbërë tërësisht nga goshtot, për të cilën u përdorën 500.000 gosht,
Zogo shërbente si piksel me ulje ngritje për të evidentuar zotipar të portretit të Da Vinci-t. Ju deshën 24 ditë për ta plotësuar, por ky mozaik goshtësh vendosi rekordin e tij të parë Guinness. Je krenar pse ke zgjedhur pikërisht këtë gjini për të evidentuar, të themi, numërin e gjinive të ndryshme, të shumë llojshme të artit vizual, ky mozaik. Po, unë kam nisë herët, ka 25 vjetë që mere me mozaik dhe filesa ka qenë kur unë kam kryer restaurimet e mozaikve antik para 3500 vjetës që egzistojnë në Shqipëri. Dhe aty ka qenë pyetja dhe kurioziteti si këta pararësit tanë i lirë kanë arritur me mjete shumë të thjeshta të realizojnë ato punë të mrekullueshme. Dhe kjo ishte ajo që më shtyoi më pas, unë në studio kam riprodhuar atëherë kur isha i ri, kam riprodhuar derisa mbrita në masën 100% po mozaikët, dhe atëherë kuptova dhe sekretin edhe atë që duhej për të krijuar mozaik. Por megjithëse është bërë i njohur me rekordet Guinness, Strati, pasion të parë ka mozaikët dhe punët e tij të dimensioneve të vogla janë pjesë e koleksioneve në shumë vende të botës. Interesante janë teknikat, po ti përshtatesh edhe subjektin, ato bëhen janë vepra vërtet shumë të bukura, sepse kënaqësia estetike është ajo që duhet të mbretërojë në një vepër të artit pamor. Në 2007 Strati vijoi me rekordin e tij. Mozaiku me kunja dhëmbësh i përbër nga 1.5 milion të tillave, këtë krijim ai e pagzoi me emrin Shpirti Lirë. Artisti shqiptar përdori lloje të ndryshme druri me kruajtëse dhëmbësh me gjatësi të ndryshme për t'i dhënë thellësi veprës së tij. Ai rrëfen se gjatë punës për këtë vepër humbi 8% të shikimit. A kemi ne shqiptarët pak, marrim pak kënaqësi estetike, qoftë me piktura, skulptura parku, aq më tepër mozaik, të cilët mungojnë, do duhet që të kishim më shumë ndoshta në ambientet tona. Kjo është e vërtetë, është një kulturë që unë nuk kam dashur që ta lë në hije. Nuk e kam jo vetëm që e kam mbajtur mirë, po përpiqem që ta përcjell në mënyrën moderne edhe në përbot dhe ta përfaqësoj Shqipërinë ashtu si duhet. Kur u them miqve të mi artist në përbot që sipërfaqja e Shqipërisë ka më shumë mozaik se të gjithë Mesdheu për kilometër katror, çuditen sepse nuk ka informacion. Vitin më pas Strati ja doli përsëri, kësaj here duke përdorur si lëndë të parë tapat e shisheve të verës. Ju deshën 229.764 tapa të formave dhe masave të ndryshme për të krijuar veprën Romeo me kuror duke luajtur në kitar, një omazh për jetën në Mesdhe. Në tetor 2009, Samir Strati i bëri omazh Michael Jacksonit duke krijuar mozaikun gjigant të mbretit të popit duke përdorur vetëm panela pikture. Instalacioni shfaqej në njërën anë të një kamioni. Duke punuar 16 orë në ditë për 28 ditë me radhë, Strati përdori 230.000 panela të ngjyrave të ndryshme duke shkruar kështu rekordin e tij të katërt në librin Guinness. Ndërsa kryevepra e tij e parafundit ishte një monedhë 1 dollarshe e realizuar me 300 mijë bullona, në qendër të saj poeti grek Homeri dhe bota e bashkuar në United States of Artists. Pas këtij reportazhi është momenti i ArtTV, hapësirën në të cilët ja kemi dedikuar artit pamor sonte dhe pikërisht piktorit Bujar Zajmi. Bujar Zajmi ka lindur më 7 korrik 1939 në Tiranë. Megjithëse e krijoi dhe ushtroi pikturën me shumë pasion edhe gjatë viteve të komunizmit, vendosi të çelë ekspozitën e tij të parë personale në vitin 2007. Punimet e tij më të hershme datojnë që në vitin 1950, por Bujari, i cili ishte diplomuar në Gjermani për grafik, nuk pranoi t'i ekspozojë ato sepse i qëndronte mendimit se vetëm në liri njeriu mund të shpërfaqë veten e tij të vërtetë. I njohur së fundmi me emrin piktori i heshtjes, ai me të vërtetë e meriton këtë emër, sepse as kolegët e tij më të afërt nuk e dinin se ai kishte punuar me kaq shumë intensitet dhe përkushtim për vite me radhë.
Thesari i tij përbër nga 76 portrete u ekspozua për herë të parë në ekspozitën me titull Meditim në Galerinë Kombëtare të Arteve. E gjithë krimtaria e tij artistike është mbështetur në subjekte të jetës së përditshme shqiptare, përfshi edhe ato kosovare pasqyruar me mjaftshije edhe në tisin abstrakto gjeometrik. Thelbësoria në veprën e tij është pasqyrimi i njeriu në situata të ndryshme konkrete dhe jetësore. Portretet e punuara nga Zajmi ishin kryesisht personalitete në fushën e kulturës së artit, shkrimtar dhe artist shqiptar, por edhe të huaj të vizatuar nga piktori që nga viti 1950. Duhet theksuar se të gjitha këto portrete Bujar Zajmi i ka kryuar vetëm për mes kujtesës vizuale. Me njerë pas ekspozitës para, i qeli edhe një të dytë me 60 punime homash në nder të piktorit të njërë Korçar Guri Madhi. Ekspozita e ti e qelur pak ditë më parë në Galerinë Kombëtare të Arteve, vijonte të kishte në qendër njeriu në Tiranës, sepse njeriu është qenja më rëndësishme dhe qenja më rëndësishme për Zajmin është vetëm një njeri shqiptar. E pra jam në studio me zotin Bujar Zajmi, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Të bëm përshtypje fakti se keni qelur ekspozitën tuaj të parë pas 50 viteve pune dhe krijimtarie. Ju a ka ndaluar regjimi, ekspozimin apo çfar? Ja, nuk duhet me të ta themi që ka që prerë. Në fakt, po të thuash, jam vetë vajdorë. Ishte natyra ime jo se jam i mbyllur, po duke parë si ishte situata, atmosfera, ishte i vetëdijshëm që punimet e mia nuk duhet të ekspozoheshin. Nuk duhet të ekspozoheshin. Unë ishte edhe në lidhjen e shqiptarëve, kryetari i komisionit grafikës. Në punë kam qenë shumë shef redaksie, domethënë ishte shumë i orientuar se ç'kërkonte partia. Unë s'kam qenë në parti sigurisht. Unë e di shumë mirë që punimet e mia nuk duheshin ekspozuar. Kjo. Dhe u mjaftova me këtë dhe u mësova të jetoj i veçur. Të drejtë ta them, mua nuk më pëlqente realizmi socialist. Nuk më pëlqente sepse jo vetëm që ishte politizuar, po nuk më pëlqente dhe detyrimi të tematikës. Për mua tematika është njeriu, e njeriu i përjetshëm. Njeriu siç është i thjeshtë. Nuk e bën ai heroi në thonjza. Kështu që unë ishe vetvetiu i përjashtuar. Dhe kjo solli vite me radhë që unë mos ekspozoja. Pavarësisht se çoja një punë, sa për të dukur që mora pjesë, dhe ajo nuk ishte në punë, në karakterin e punimeve të mia, por ishte një bardhëzi. Dhe pa ne kujtonin se ajo ishte grafik, dhe grafika mund të jetë dhe me ngjyra. Pra do me thënë unë nuk ekspozoja me vetdije. Pra edhe sistemi, po dhe unë vetë. Edhe mund mendoj që nuk më doli keqë. Se unë punoja, ato shtoheshin aty. Bile shumë, kur vinë të ashtë i shofin punë të mija, thonë, si ka mundësi të kesh ka shumë punë. Po po të punosh për ditë, ato shtohen, nuk paksohen. Dhe sa e vështirë ka qenë për një piktor në atë kohë? Të ishte vetvetja dhe një kosisht mos mbinte ndesh me regjimin? Është e vështirë. Është e vështirë dhe kjo, se në fund fundit, vepra bëhet ekspozohet. Ta shikojnë të tjerët, të japin edhe mendimin e tyre, edhe të kesh një farë satisfakcione, një knajsi që po të avlerësojnë punën. Por, si që tash dhe njëherë, unë ishe i vetëdijshëm që unë nuk ishe i pranushëm në atë mënyrë se si punoja. Dhe sigurisht që ishte vështirë. Edhe unë nuk më them që ata të tjerët janë fajtorë që i kam bërë ashtu. Ishin të detyruar të bërën atë dhe talentin e ka se i cili. Por ai talent shfrytëzohesh në atë ulli që e drejton të partia. Unë për vetën time kam punuar që kam dashur vetë. Për këte nuk jam, për kundër jam shumë i knaqër. Dhe po ta marrësh mirë sot, unë jam më tepër se sa i kënaqur. Po sigurisht ama të rrjetosh kaq i veçuar e mos i shikojnë punët asnjëri, është edhe kjo një çfarë torture. Ku krijonit ju dhe pikturonit tanto vite? Kishit një studio tuaj? Jo, më habishme. Në fillim e kam filluar te gjunjët. Pastaj ke tavolina bukës. Se s'kishim as ambient në shtëpi. Pastaj në një tavolinë, apo edhe kavaletin, që është për piktorin, unë e kam shumë, një 5-6 vjetë. Dhe kjo më ka detyruar që punimet e mjetë kishin formatet vogla.
Jo në të lajo, në kartone, në letra, do më gjëra që mund të futeshin kollaj në përdoqje. Kështu i kam unë rrujtër punët. Jeta është shumë e vështirë, po mua më shtohesh edhe kjo që i kishe dhën vetes për të ne të i veçuar, po mos t'i treguar punët. Punët e mija i kam pasparë vetëm dy profesorë, Sadik Kaceli dhe Ramadan Sokoli, burra dy vjetër. Ata i shikonin edhe kur unë vinte zorë, po i porosisje, që kur largohesh, i thoshe, dy lutim, i thoshe, mos i thoni të tjerve që i kam parë punët e filani. Ata më shikoni, që edhe sigurisht që nuk e bënë, se ishin burra shumë të nesëm. Që ta di që ti mirë, unë kam dhe i vla tjetër piktor, Agim Zajmin, që është piktor i popull. Unë thash me ato të gjitha, nuk jem të akord, po asa ti si të regoja. Kam dhe i kushurit tjetër, kushurit partë, e pas keni të trashguar. Po, po, në Gjibakallin, është ai që i ka bërë atje në të kruja të përballimin, piktor shumë i mirë. Me atë paka shumë komunikoja, por shumë vite, asaj e ndërpreva me të gjithë. Edhe kam bërë shumë mirë. Me gjithë atë, da themi sinqerisht, mos sa qojmë heroizëm. Unë ishe i kushtëzuar të punoja në mënyrë të tillë. Po fakti, them që kjo më pas ka bërë mirë, nuk më ka bërë keqë. Në kuptimin asaj që kam qenë i burgosër i lirë, unë kam qenë një i burgosër i lirë, që bëjë atë që doja vetë. Në qofë se s'kam bërë në gjë, janë fajtorë unë. Kurse të tjerët unë i justifikoj, ata kam bërë diçka që ishin të imponuar të bëshin. Para pëlqeni shumë portretet e njerëzve, po natyra nuk ju tërheqë? Po jo, nuk është shumë. Unë thash këte që mua më pëlqen njeriu të jetë i qëndësishëm në vepër. Edhe në qofë se nuk është njeriu, a i duhet të nënkuptohet. Edhe në qofë se bën një pejzaz, duhet të nënkuptohet që aty është njeriu, ka dorë njeriu, ka mendjen e njeriu. Po se si e bën, ajo është merita tënde, se si e zgjati. Kështu që unë nuk kam kufizime, as teknika, as stile, as gjë. Ato vinë si mas gjendjes time që i kam. Kur kam qenë miri i fare, sigurisht bëja vetëm pejzaje, sepse ajo më duke se bukur, sepse njeri ju nuk ka horizont. Qik nga qik, aqë më tepër kur shkova jashtë, u ishe kresisht i kristalizur mendimi se qarë është, pa ne unë hoqja dorë nga krimtaria realizm socialist. Por për mua është, paka shumë e vërtet, ajo që thatë ju, që më pëlqen portreti. Se portreti është shumë shprehes, mendoj që portreti shprej njeri unë të brëndshmen, vepra artit është e brëndshme, nuk është e jashme. Por njëkohësisht, portreti është edhe një gjini mjaft e vështirë, kam përshtypjen. Ju si keni arritur ta perfeksiononi? Nuk ka rëndësi, njeriu pikërisht ato rrugët e vështira duhet të zgjidhë, jo rrugët e lehta. Dhe që ta kesh të qartë, unë dua që të jem bujari, nuk dua që të jem X-i. Për shkak se ka artist të mëdhej, shumë të mëdhej, është ai. Ti je ti. Ti s'ke punë me ata, mund t'a shikosh, të knaqesh, si çdo njeri, edhe ti. Pra, nuk ka vështirësi, vështirësit janë të këti. Do të njeri ju lufton me vetën, nuk lufton me tjetë, s'ka punë me tjetë, vetën me vetën. Dhe unë biles them që është shumë ofenduse, kur bëjnë konkurse, japin çmime, kësh ofendim. Çdo njeri lufton me vetën, çdo njeri ka kursin e vetë, nuk ka lidhje fare me kursin e këti tjetit. Lëtë eci për para. Ti duhet të kalosh vetës, çdo ditë t'ja kalosh vetës, të zbulosh vetën, gjoj me vështirë është njohish vetën, mi po krijusi krijon vetën e ti, bëndë botën e ti të mërëndshme. Unë, pa nej nuk ishe dakord me realizim socialist, sepse artisti nuk frëmzohet. Dukemi qik kundra nga tjetë. Ju ndërko keni qënë gjithkohën kaq krijues dhe i frëmzuar, ku i gjeni këtë frëmzim? Gjithë puna është meditimi. Meditimi është prodhimi, është njësoj si skenare i filmit. E disi thojmë, ne kur përgatishim filmit, kur shkuve skenari, teknikore gjithër i filmit, thonim filmi mbaroj, filmi si që gjeru as një meter. Po ti kishe skenarin, shkuve se dhe në vepër në ardhit, po të meditosh vazhdimish ku do, të marrësh sinjale që të vinë, të kapësh, e të ambashtën, pas taj ti e i zote të kryosh, në qopë se e je. Pra, dhe me thënë, nuk bëhet me këto që thonë të të shkosh në natyre, të frëmzosh. Frëmzimi mund të vi nga i gjë, ka që largë nga ajo vepra që realizonë, sa së nësuj. Për shumë, unë shikoj, jo vetëm unë, për besoj që të gjithë, piktorët, një
mur të prishur një arasan të rëzuar. Aty shikon ti gjëra habitshme. E zbulon aty tema që shkojnë me, ose e kundërta, për shkak të mbajmë mendon kur bënin formën politike, unë isha shumë indiferent. Rria atje në fund, sa do që ishe i mërzitur i zymt nga ajo gjendje, kam bërë vizatime gjërat më optimiste, për shkak të dasmën, dashurinë, kupto, vallën e Napoleonit. I kam bërë në ato momente të ku frëmzova unë. Nuk është frëmzimi. Frëmzimin e ke brenda vetes, po duhet ta ushqesh me meditim, po me mendim jo sipërfaqësor, po me mendim dhe që ti them gjithash që ke vështirë. Arti figurativ është një tjetër gjë, nuk është ajo që kujtoj njerëzit sa e bukur thotë ai. E bukur për të bukur, që është arti Helen, që s'ka asnjë vlerë. Është bosh çfarë bota thotë, arti Helen. Arti Helen është posh. Bosh. Arti egjiptian po, ai ka botë, është më përpara. Po njerëzimi thotë është e bukur ose thon disa më keq, si e gjallë thotë. Është si për arti. Si e gjallë jetë ti për shemb. Ti je e gjallë, po ti s'të ka bër artisti. Ti je ti, se kush ka bër e ditë të rrugës. Ashtu, ti do krijosh diçka që s'ekziston në jetë dhe që je ti. Njeriu duket i vogël, i vogël, i vogël, por ka një botë të madhe shumë, shumë të madhe. Kur qëllon, se ta bësh analogjinë me muzikën. Ti thua, ajo melodia se kriston. E krijoi ai. Kurse ky thon piktorët shikojnë natyrën, lidhje kemi natyrën ti. Ne kemi lidhje me natyrën në mënyrë indirekte. Tash i artet figurative operojnë me tjetër gjë, jo siç po operon kompozitori me ritmin, melodinë, kompozicionin e tjerë atje, edhe piktori në rastin tim me ngjyrën, me bardhëzinë, me vizatimin, kompozicionin e tjerë. Por këto janë figurativisht, si çka ai muzikën, ti ke këto. Edhe do të kryosh një vepër arti. Edhe e kryon, që ose ti mendon që figurativisht të japës edhe ti më thejë për portretet. Unë kam bërë shumë portrete. Jo vetëm kështu njërës të panjohtë, po edhe njërës të përcaktuar. Më mirë i kam bërë, më mirë dhe ashtu i bëj, për mend se sa kur i shofë. Unë i bëj kur nuk janë aty, ose kam degur. Unë e bëj, thonë në si e bëndi, po pospati piktori, një memorje vizuale, nuk është piktor. Si që manë me në ti, si kompozitor, ma riprodhon melodinë e një këngë ose një arje, ku dihun, ti habit edhe si ma me në kjo, e ma me në, e ka ato aftësi. Dhe piktori du tjeti tjil. Ka piktor, thot, si e bëndi, thot, po së që piktore? Po të rri modeli aty dhe ta bështi, atë unë mendoj që gati çdo njeri mund ta bëj, mund mos jetë shumë. Po ti nuk do bësh jetën, do të rikryosh me mënyra krejt tjera, figurativisht dhe mendur. Dhe në fundit arti nuk e bën ignoranti. Ka patur mjaft surprizime nga kolegët tuaj në ekspozitën që është çelur në vitin 2007. E keni ndjerë xhelozi? E keni ndjerë këtë pjesë të kolegëve tuaj në ndonjë moment? Nuk e di, mu më duket gjë shumë e ullit, ajo një, dhe dyta, një njeri egoist është armiku i vetës. Po që egoist i kështuar vetës një të keqe, nuk është fitim, është një humbje. Unë për kundra zi a ditë kam parë njërës se nuk më njifnë, që janë befasuar me punët e mija, të e kuptoje, edhe kanë ardhë më kanë nëruar, edhe unë mendoj që më kanë nëruar me cilëtësi, me dashamirësi, në një kuptim këti një të drejtë, që ato thonë, se thosh, i bëjnë gjyjin vetës, që humër një jetë, bënë krimtari për të pëlqyrë të tërkujt. Ate unë se kam bërë. Ky është fitimi im. Dhe është puna. Por, egoizmi është për mua, është një fatkesi për njëri unë. Ju keni punuar për një kohë mjaft të gjatë me krijimet tuaja, para sa ato të shinin dritën e ekspozimit. Ka ndodhur ndonjëherë t'i riktheheni ndo njërës nga punëve tuaj për të ndryshuar gjëra? Po, normal, normal. Është njëzore, se zakonisht, jo shumë, jo ka shpesh, po ajo novë. Qëfar keni korrigjuar për shëmbu? A, jo, korrigjuar, jo. Se korrigjimi është gabimi më i madhë. Që pëse ti ke bëj një punë, ka qenë një gjendje shpirtërore krejt tjetër. Jo vetëm nga ana e nivellit mendorë, por ke pasur një moment krejt tjetër, tash i e tjetër gjë.
Jo, me vite, po edhe mrena disa minuta e njeri nëshon. U përshemë në qëllon që mrena dite për disa pun. Nga njëra pun, në tjetër janë diametralisht të kundër ta. Kryohet gjendje krejt tjetër. Dhe për mua, artisti, nuk mund tjetë artist në qofë sa i përsërit gjërat me vite, me radhë. Bileska disa që lindin dhe vdesin po njësoj, për mua nuk është kimte. Në artet figurative, përsëritja është, nuk është si në shkencë ose në dije, që është nëna e dijes, përsëritja. Në artet, ose në artë në përgjësi, është formulat nuk ekziston. Nëna e vdekjes. Arti ka vdekur kur ti përsërit. Edhe po ta ndërhysh, ta korrigjosh, është gabim. Ajo ka lindur fëmijë, vepra arti do si një fëmijë. Ka lindur i bukur, i bukur. Ka lindur sakat, është sakat. S'ke qatë i bësh. Mund t'a bësh atë, për në gjendje krejt tjetër. Atë, si ide, mund t'a bësh, se joti është, po ta interpretosh. Krijosh diçka tjetër. Kjo është merit. A keni ndonjë piktor tuaj të preferuar shqiptar? Unë të huaj? Unë, si gjithë tjerë, kam pasur, kam dhe do të kem, po këto kanë qenë edhe të ndryshme, si mas viteve, edhe të pjekurisë, edhe të rinisë, pjekurisë, pleqërisë, janë gjëra normale që i ka çdo njeri, ose ka piktorë që të meten përjetësisht të dashur. Unë në Shqipëri për shemon, shqiptarë, e kam idhull, Abdurrahim Buzën. Jo vetëm unë, ka plot. Po unë e kam të veçantë, edhe ja di dhe për nderë ati, që më ka thënë një fjalë kur kam qenë në lice artistik, që nuk ishe kaq, si që jam sot sigurisht, më ka thënë një fjalë sa që në ekspozitën tim të 2007-ës, unë në vura në fillim të ekspozitës, a i thotë, zemë, o zemë, baj vetën, se po e banë vetën, e ke ba për tjerët. E unë nuk e kuptoja mirë. Ma shpjegoj pavon në vitet e fundit, liceu të artistik, atëherë e kuptova. Ajo ka qenë ndihma më e madhe në gjithë jetës time. Do më thënë, si që i themë unë tjerëve, ti ke pjatën tënde, ç'ke me pjatën ati ti të leje, ç'ke pun ditë, kjo është e jotja, me atë e miru ti. Dhe aji kishe këte, në qofë se ta kanë dhënë, që që kishe dhënë për mua Zoti Buzës, që është i tili, i veçantë, dhe me e tjeshu, nuk u të ndosa e nga Firencia. Italia e madhe artit, Mometi Buza. Asho, dhe këte më nere kam nga ju, edhe unë kam rujtër veten. Ma më vërësisht se kam për në pëlqen kyve, më pëlqen dhe kodra. Fjalla vjenë. Juve ju karakterizojnë edhe nota humori dhe ironie në piktura tuaja. Qëfar do thotë për ju? Pa të shi. Të sillni humor në një piktur. Unë nuk mund të ndahem të bëm loj-loj, unë gam ky që jam, e kam atë, mua më pëlqenë humori për mu, është më seriozi, kurse seriozi është shumë komike për mu, qesharake, seriozi është qesharake, është thot asë gjë, për shumë, kalon njërin rrugë, një me Barcelona, e cë bukur, seriozi, shke një lëkurë, portokalli ose bastani, e bje me kokë, mund dhe desë, kurse humori, e thashin qik banale, ose për mu një politikan është s'ka më karikaturë, është i gjallë, karikaturë i gjallë. Ato flasin, ka rrezikje e dinë se që flasin, koti, po, neve në djekë, ato qeshin, këku shumë. Humori është gjenia më e vështirë, në të gjitha gjenit e artit. Të flasish me humor është sinteza, e veprës artit, sepse flet realisht nuk është në jetë, nuk është jeta. Është ajo që ti e fut tjetin pikërisht të mendoj, është njësoj. është dhe kotë të themë, po unë themë dhe këtë tjetërën që që të keqje ka që tjetëri kur shef një veprë arti, pak të në të busqeshi. Mi po ajo busqeshja të të lidhin qik me veprën. Kurse kalon një veprë tjetër shumë serioze në thojza, kalon dhe ikën të asë bënë përshtypje e harronë në nëmet. Mi po kjo, kjo humori, që duhet jetë humori shëndosh, jo humor për humor, sëpse ato janë kalimtare, një humor i fuqishëm të bënë të të mendosh, se vepra arit nuk është vetëm të knaqesh, edhe maroj. Jo, duhet të mendosh. Një vepra arit që s'ka pretendime të tila, nuk ka si si tjetë vepra arit. Njërës që shikojnë filma,
që për mu 90% nuk kanë asnjë vlerë, të gjithë globit. Se që këshu është tregtia kjo që i bën këtë punë, ka dhe ideologi mreba, kudo, në gjitha korat, po vepra që është e fort, është tjilë. Shakespeare është i madhë, sepse e lëkund globin, e tund, në, edhe kur mos jemi ne, të shkoj një vepër, së themë të brehtit, apo, e tjerë, ti e shikon veprën, po vazhdon me një javë të tërë dhe mendon veprën. Kurse ato veprat që shkojnë njerëzit i marrin shamin në xhep edhe fillojnë qajnë bashkë me aktorët, ato janë vepra. Kështu që humori është pjesë njerëzore, është e njerëzit, është njeriu i mirë, është e ndershme, është ndosh. Nuk ka asnjë të keqe që veprat që njerëzit qeshin, po janë shumë serioze, ato duhet të mban. Po të mbaj di vepër artit, shikoj se aty është diçka. Një vepër që s'të mban, që ti ikën tangent, s'është vepër, e vetë ta ka bërë atë. Në unë them që humori nuk është gabim. Ndërkohë ju keni pikturuar labin, malësorin. Pa. Pa. Ku që ku? Unë jam shqiptar. Tironsin gjithashtu, ku ndryshon psikologjia e këtyre pikturave dhe personazheve? Unë nuk jam ai që me atë kandarin. Po unë di këtë, që vetë unë jam shqiptar dhe duhet që piktura të jetë shqiptare. Në kundra, në qoftë se ishe kundra realizmit socialist, kryesore ishte kjo, që ai ishte art internacionalist. Unë jam kundra. Unë jam kundra dhe globalizmit që sot. Jam kundra. Pse? Është më e bukur një bache me lule krejt të bardha, bache, bukur, lule të bardha, apo një tjetë me lule lloj-lloj ngjyrash. Për mua është kjo tjetër që ka ngjyra të ndryshme. Sa do e bukur tjetër, vetëm me lule të bardha, s'ka asnjë vlerë. Dhe si kombet janë veçori, veçantia e këtij e atij. Ne jemi shqiptarë. Pse duhet bëjnë pikturë si një kanadez, si një australian, edhe bëjnë, dhe janë mjeshtër. Mirë, se dhe gjinaf, se është me afsi, po i mungon pjesa e trurit. E shkon të kotë. E të asim ti mpyte për këto krahinat. Kjo është merita e popullit tonë, që i kanë karakteret ndryshme. Ndryshë është labi, ndryshë është malësori, ndryshë është tiranci. Marën vetim të tre pjesë, për shama. Malësori për mua, nuk e di se me në tjerët, është shumë krenar, shumë epik, shumë... Tiranci është shumë i shtrirë, i pëlqen shumë komoditeti atyre, ka qenë vend në bolik. Kurse labi është, dhe i ka një krekosje, po mi farë humori. Kupto? Nuk e ka ata epicitetin e malësorit. Pra, këto më duken mua, mund të ketë edhe gjyra tjera. Këto gjyra duhet të evidentohen në vepër në artit. Dhe atëherë ajo pasurohet. Pra, shiko që njeriu nuk fantazon, mbështetet mbi natyrën. Por duhet të thellohesh, ta njohësh. E ta njohësh, por këtë tashi nuk përshkruhet me fjalë, por përshkruhet me gjetje figurative. Dhe për mua, vepra e artit figurativ është kjo. Kur ti flet figurativisht, jo flet me përmbajtjen. Pra në veprën e artit është forma figurative që jep përmbajtjen. Jo përmbajtjen ta veshish me figurativ. Kjo është shumën shumica, është gabim. Në mënyrën tuaj të punës, si procedoni? I shisni apo i dhuroni piktura tuaja? Dhe si ndjeni kur një e tillë largohet nga ju? Unë kam kënaqësi që jam shumë i varfër. Njëri thotë sa flet këtu kështu. Unë jam shumë i kënaqur. Unë kënaqem më tepër, kur i dhuroj njërit në një punë, shoh atë kënaqësinë e tij që ç'është puna se ai po e merr për para. Se unë shoh që ai nuk ka. Edhe unë e dhuroj. Bile sa biten disa, e dhuroj me kënaqësi, sigurisht që 80% të punëve unë i kam dhuruar, mund të kem pshitur një pakicë. Unë e di që kanë vlerë, pa asit të keqë s'ka pse e dhuroj një tjetëri. Edhe kur e shof që aji e vlerëson, ka një tjetër që e blenë që aji nuk e kuptonë. E blenë kotë për snobizëm, kjo është dhe më keqë. Cila dhe ishte ajo pikturë që ju nuk dhe shisnit dhe dhuronit kur? Ka plot, tashim kanë hyrë pjesa dhe gruja dhe kalamajt, Anila me djalin Jensin, që edhe ato i kuptojnë shumë mirë. Këte mos e shqit, këte mos e shumë, më bëhet qefi, kur thonë, se unë vetë
nga fundi jam, sa do të rroj. Ato do të rrinë bas me, edhe më bëhet qefi që ato i vlerësojnë. Ti kenë ato, asi të kejtë ka. Nuk, veprat e artit janë si fëmit. Fëmit, a duen fëmit, ka gjë më vlerës e sa fëmija? Nuk bëhet asi në lojë krasi. A ty afrin atë veprat e artit, kur ikin ato, ty të vjen keq. Sa do të thuash, që ja dhe me dëshirë, prap të vjen keq. Unë knaqem për shumë ku e jap pikturën në i shoku tim, kur ko paskoj, mund shkoj ta shof. Të merë malli për punën time, në njëri thotë si ka mundësi. Unë nuk gënje, këshu jam. Po kur ikën ja shtetit, e ke humbër se shef më. A shiten pikturat sot? E vlerësojnë shqiptarët këtë art, këtë të bukur? Ja, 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 është, kjo është, është botëror, nuk është vetëm shqiptarët. Shqiptarët kanë dhe një tjetër plusin, janë dhe më të varfër. Në krasim me Europën qëndrore, flasë. Po, piktura është shumë specifike, nuk e kuptojnë të gjithë. Që që... Po me gjitha dhe unë mendoj që Shqipëria për kundra dhe nuk është më ullë se sa tjerët. Mu më duket, nështë jam i qikë shumë nacionalist, po më duket që Shqiptarët janë shumë të zgjuar. E kuptojnë shumë mirë. Edhe avancimi është shumë i madhë. Do më në drejtë të mirës. E kuptojnë shumë mirë, ka një intuitë abismë, të shikosh në të gjitha aspektet. Ka qenë, jo së është tash i vetëm, po shqiptarët vishën për shemë shumë bukur. Shumë bukur, më bukur se sa shumë shtete shumë zhvilluara. Po këte më të shikosh dhe të kostumet tona popullore, të i ka bërë populli, pra është shia e popullit. Edhe nuk për ne më vjen keq. Ne jemi me fatë që kemi një kulturë popullore kaq të pasur. Ka është jasë zakonçme, ne të themi sa vendi vogullim, po që pasurit ma dhe kemi. Mi po ti artist, pëse së më shtetës aty? Këti i përket, këti vendi. Dhe unë ishe të ashtë i përshëmë në Berlin, u knaqja vetë më një gjatë dhe në herë tjetër. Pëse më thanë që i e shqiptara? Me të se kupe më shumë, është shumë lëvdata më madhe. Më më thanë i e shqiptarë, po unë shqiptarë jam. E ka gjë më të madhe? Pëse duhet t'jem unë, që të themë hollandes? E ka bërë Rembrandt, ka bërë Leonardo, ka bërë... Kështë, atyre, kam për në tijej. Jam kolos, ne si kemi, po ja kemi këtë tjetër ne. Dhe që ka shkustumet popullore tona janë të habitshme, të habitshme. Po të jush në analizë të holë, për shumë, unë them vetëm një gjë, janë ato përparset e shëngjergjit. Shumë të thjeshta. Janë të thurura me fije, të argjenta dhe të arta, dhe i themi të ftohta dhe të ngrohta, një kohësisht. Është një botë e habitshme. Ajo është tablo e gjallë, ta vesh aty, këto bëjmë piktorë formaliste kotë. Ajo është një kryer vepër e ka bërë populli, por nuk është i paditur populli. Ajo janë shtresat, shekuj që ka arritur deri aty. Ne i kemi. Pse mos i kosh? Po do t'i kesh shyt në ballë, jo t'i kesh anash, se anash pastaj shef vetëm te komshit. Ju falenderoj shumë, zoti Bujar, që nda të diskutim të këndshëm me ne në studio dhe që gjithashtu na bët krenar të ndihemi shqiptar. Ndërkohë do të shkëputemi për të ndjekur së bashku aktivitetet kulturore në javën e vazhdim.
Këto ishin dhe materialet dhe tëftuarit që kishim rezervuar për ju sonte, pra kjo ishte Artia këtu në kanalin të në Digital. Bashk shifemi puntatën e arshëm, natën e mirë.